pala me cilën janë përfshirë në debatin e kësaj ose në dialogun, mund të themi të kësaj çështje, janë të fisit, janë kushrinjt e pjetrit. Dhe pavarësisht në që momente mund t'i treguar zotria që ka shkuar të këpjetri, aja është burë shumë i arsyeshëm dhe në kontaktin që unë kam patur me te, më shdukur burë me shumë fisnikëri, me shumë merakri, jo, me ti pala tjetër. Pala tjetër. Për Marku dhe familja tyre, gjithë familja që i kam takuar të gjithë, aty ata janë njerëz me integritet edhe e pranojnë që është padashi. Vrasja ka ndodhur padash. Po, i kam pyetur e a jeni të bindur. Që nga ky moment, mesazhi ynë ka qenë që duhet që tani pikrisht që është zotria i palës tjetër, në një moshë që u theq me mendim me arsye, mbylleni se jeni brenda fisit dhe nuk ka kuptim po, dhe nuk ka kuptim kudo që të jetë ngjarja. Nuk ka kuptim sepse është e domosdoshme që përderisa ka qenë padashje këtu, çdo njeri mund të ishte viktim. Mund të ishte viktim edhe vetë një pjestar tjetër viktim dhe kush do mund të ishte një viktim. Ose dhe një kalimtar. Ose një kalimtar. E kuptoj, pra keni kërkuar që të mbyllet. Dhe në praktikën e të gjitha ngjarjeve të tilla, ne i kemi që nga jugu e deri në veri që janë falur ditën e ngjarjes. Në qofse do marrim në firshe, Gant për shembull ka qenë një moment që edhe pse kishte disa ditë ngjarja që kishte ndodhur, meqenëse se trin ishin në një moment acarimi bilës, jo thjesht pa dashi, pa ditur se ç'bëhet, por acarimi mes palëve duke konsideruar jetën e tyre të mëparshme në lidhje me njëri tjetrin, pikrisht babai i viktimës e thiri djalin, e tjatin e viktimës dhe në hyrje të oborit i tha do të vish, krye larta se të kam falur edhe kemi qenë sipër. Jo, rast të tjerë. Rast të tjerë. Po, po, pra, flas, pra, te duhet të them shembuj të tillë. Po, dakor, kemi pas tani ju lutem se shumë konkrete ngjarja. Pse kërkon? Shumë konkrete, pra në lidhje me këtë është janë konkrete edhe këto të tjera që janë modeli i cili duhet ndjekur nga të gjithë. E kuptoj. Ashtu si modeli duhet të jetoni asaj palës. Po, pra në këtë rast modeli është vetëm falja. Vetëm harresa edhe për momentin dashuria mes njerëzve se është e njëjta dhimbje, është e njëjta gjë. E qartë, por çfarë ju kanë thënë familjarët e marrashit? Ai vetëm temerat ka se mundet që ndoshta mund të jetë një lapsus i teknikisht i shkrimit të procedurës. Po në dokumenta.